Pse me Benet Becin? Sepse është Shkodrës nuk i duhet politika. Domethënë beson që Shkodrës nuk i duhet politika. Me sa kam studiuar. Edhe e shikon jashtë politikës si kandidat. Me sa kam studiuar unë tërkohën, e majta ka synuar që të pjesën gjysmën e popullsisë së Shkodrës që është e majtë, ta sjellin pushtet. Edhe ka bërë me ndoshta me mbar, ka bërë ka ndjekur të tëra format ndoshta jo të duar. Këtë rradh ai po të jep një vizion që quhet i Diram, po të jep një biznesmen që është me djathtën, si jam unë. Po të jep një njerëz që investon diçka, bën diçka Shkoda që duket është kompakt i parë i turistave në Shqipëri. Ti she po ti lehet ke si në Brazil atë në ato fillim sa Urabunës, ta Urabunës. Ndahen artistët në Shkodër në të majtë dhe në të djathtë. Në përgjithësi janë artistë që janë të afirmuar, janë artistë që janë edhe me nivel të caktuar, s'mundem për shembull me kriju një lloj mesazhit edhe mi dalë zot, sepse është edhe niveli dorsta. Kurse unë s'kam frikë, sepse unë çat përshadrohem unë, po më heqin famën mua, po më shkyn vokalin, po unë thash fjalën time. Tash është ai Frederiku tjetër që s'e kanë menduar, s'jam politikan.